Komuna e Ferizaj do t'investes 30 biznese prodhuse me grande stimuluse. Ky projekt me vlerë për 100 mijë euro posunon që të nxjesh prodhimin dhe të rrisë punësimin. I pari drejtorisë së zhvillimit ekonomik Zekir Bytyçi ka për të ditur sa se në këtë projekt kanë aplikuar 80 biznese dhe se me këtë rast është formuar edhe një listë preliminare. Madje ka shtuar se ky projekt hyn në kuadër të fondit të punësimit dhe se fuqizimi i bizneseve do ta ketë efektin në punësim. Projekti fondi punësimit po merr një epilog, domethënë përfundim parë. Jemi në fazën e seleksionimit preliminar, vetëm janë shpallë dhe fitusit preliminar, kanë aplikue nbi 80 biznese, përfitus janë nbi 30 biznese, kështu që ne posunojmë që me këto grante të mbështesim bizneset e vogla dhe të mesme. Qëllimi i fondit punësimit është që përmes granteve komunale të rritim punën, domethënë punësimin e komunën e Ferizajit dhe të ulim pa punësinë. Ne jemi të fokusuar në mbështetjet e bizneseve komunale, komunës së Ferizajit dhe të fuqizojmë ato përmes dhënjes së pajisjeve ndryshme bizneseve në komunën e Ferizajit. Bëhet e ditur se përfitues janë bizneset prodhuese, të cilat prapakisht në këtë projekt kanë participuar. Besohet se interesimi i bizneseve ka qenë mjaft i madh. Bizneset përfituese janë kryesisht janë thirrja është bënë në bizneset prodhuese dhe shumë atë cilat do të përfitojnë janë nga 2.000 deri në 5.000 duke përfshirë edhe bashkëfinancimin e tyre. Dhe të faktin që kanë aplikuar mbi 80 biznese, interesimi ka qenë mjaft i madh. Ne po besojmë që me këto mbështetje që jep komuna do të ndikojë drejt për drejt në punësimin e tyre dhe rritjen e kapaciteteve tyre prodhuese. Bazuar nga rrjedhat ekonomike, komuna e Ferizajt ofron potencial të lartë për zhvillim ekonomik. Sipas drejtorit Bytyçi, komuna ka resurset e mjaftueshme, sa ato vetëm duhet orientuar drejt, ndërsa problem sipas tij mbetet profilizimi i fuqisë punëtore. Sigurisht që komuna e Ferizajt renditet e dyta në nivel republike, kështu që Ferizaji ka mbi tani më është 13.000 biznese komuna e Ferizajt i ka. Dhe besoj që është potenciali më i madh Kosovë është Ferizaj, për shkak se gjendet një pozitë gjeografike mjaft e vëreshme, ku tani më po di që autostrada i ka dhënë edhe një frym më të madhe komunës së Ferizajt, që thashtu që gjendet afër komunës Peshtinës, gjithashtu edhe me shtetin në Shkupin, dhe është një qendër e zhvillimit ekonomik, mund të thëjmë që tani më në Ferizaj po ka munges të punëtorve, kështu që kem pasë edhe panajire, jem duke punuar më thonë, në rritjen në kapacitetet e punëtorve, do të kem projekte të dhe të do të ndikojnë në rritjen e profesionalet punëtorve, përshkak se Ferizaj po dihet që ka një numër të caktuar që bizneset kërkojnë fuqi punëtore të kualifikuar. Kryesisht fuqia punëtore ende nuk ka mungesë disa profileve caktuara, kështu që ne si komunë jemi duke bërë projekte të ndryshme të cilat ndikojnë drejt për drejt në fuqizimin dhe ngritjen profesionale të punëtorve në komunën e Ferizajit. Ky projekt hyn në kuadër të projekteve programore të kryetarit Aliu. Komuna e Ferizajit gjatë këtij viti do të aplikojë edhe projekte tjera të kësaj natyre.